Shkrumja kurtit, jo vetëm me policinë, që është problemi vetë. Po me shumë gjipa, me gjipa të zi, ku pëndranë me hashim thashim. Në s'pe kuptoj, në të njajshëm në themanin men, e kemi pasë edhe në Deçan. Vite ma heret ku Aleanca kishte kundështu shkrumja e thashit, ma dje kështë në gjujt edhe me ve, kryeministrin atë hashim thashim. E haj me gjipa, dhe kjoj me gjipa. Nuk e kuptoj ku është dallimin e këtë pjesë. Kështu që çdo herë kur ka rezistencë, qoftë ajo ka një herë dhe instrumentalizume. Por kur ka arsye më bën këtë rezistencë, faji është ky i cili po e nxit çon rezistencën. Да, конечно. Да, конечно.